Në të monë në vende ku ka ndodhë lufta dhe ku, sidomos në vende ku ka pas në dërhyre si ka qenë në dërhyja në Natos, uh -huh. kur shkruat kustetuta i kustot një rëndësi e veçanë në brojtës e pakicave. Sepse është gjithmonë monë një frikë se do të mund të recikloj konflikti, apo do të mund të ketë revanshizm shumicës, dhe janë instaluar mekanizma shumë të fuqyshme në raport me pakicën sërbe, e cila është njërë të veçanë të diskriminume në raport me 5 komunitetet tjera, duke e zhvirtarizu gjuhën e tyne që gjuhë zyrtare, duke edhe një pozit ekstra kushtetuse të kishës ortodoktisë sërbe, duke apliku një decentralizim në baza etnike, dhe duke ju dhënë të drejta qoftë të vendeve të garantume në kuvendin e Kosovës, qoftë edhe të drejta në vetës për mes shumicis e dëfisht. Fatë kështë, në vend që deputetet sërb, apo përpastusit e partive sërbe, nga trasë vetëm një partije, pra lista sërbe, të jetë konstruktive, të jetë aktive, të marë pjesë në jetën politike, ajo i kesë përdor të drejtat në kushtetut mm -hmm. dhe blokon vendimarjen. Apo e pëso në këtë rast Kosova fakti është shkak i kushtetutës të gjithat të drejtave që ju takojnë edhe minoriteteve këtë rast që për e mm -hmm. përmendim fakti kështë pakicave sërbe, apo e pëso në këtu raste kur shumë shpesh blokohen në ndoshta në kuvend saj përket? Parin ndoshta për si kushtetua i do se to drejta mm -hmm. të pakicave kanë qenë kërkesat fuqishme ndërkomtare. Oh. Nuk kanë qenë një vullnet i shumitës, sepse ne donim një shtetë shtet të amon funksional, dhe ato jenë dhënë si kompromis për njojnë e të por du të kuptohet sot se ato po për kesë përdorën, dhe në qofë se është një parim nga e drejta romake, në qofë se të drejta të abuzohen, keqë përdorë, përdorën ose nuk shfryzohen, ato edhe mund të parashkruen, mund të humben, sepse ti ke avuzu me drejta që ti ka kushtetuta. Dhe besoj që do të vje një kohë kur do t'jipet fund këti abuzimi kushtetus dhe uroj që do shta pas përfundimit të këti dialogut me tisë Kosovës dhe Sërbis, Kosovës t'i lejohet që të bëjri shikime kushtetuse që t'i hjekë gjitha mekanizmat blokus të sistemi të vetë kushtetusë. Qartë, uh, profesor, më hirë të uh, potencuat se Kushtetuta e Kosovës është model për të gjitha shtetet e rajonit. Në këtë ras është bazuar, ndoshta përpilimi i Kushtetutës e Republikës Kosovës në ndonjë kushtetut jetër të vendeve ndërkomtare. Po, për mu kjo është përvoja e pes në shkrimin e kushtetutave dhe ne kemi marë disa modele, disa modele filluar nga kushtetuta amerikane hmm. ku kemi marë teorinë e sovranitetit populor, pastaj kemi marë shumë zide nga kushtetutat e shteteve evropiane, por më duhet të pranoj një ndikim ka pasë edhe reforma kushtetuse në Masdoni, në marveshën e orit, kjo ka të bëj me atë shumicën e dëfësht, apo shumicën e badinterit si quët në të drejten kushtetuse, dhe për hertë parë kjo është apliku në Masdoni si një kompromis për shqiptarët, dhe pastaj i njëti institucion është përfshia dhe në kushtetutën e Kosovës, pra kemi marrë disa modele evropiane, marveshën e orit në Masdoni, pas taj disa disa modele tjera të vendeve të transicionit, por duha të thëmë që kemi kryua një tekst autentik, që ju ka përgjegjë nevojës e kohës, lindjes e shtetit, mm -hmm. dhe në fakt kemi pas një bashkëpënim të shkëllqyshum me tre juristët amerikanë të cilët kanë dimu shumë procesin e shkrimit kushtetutës dhe kanë dhe një kontribut të rancishum në këtë proces. E qartë për në anën tjetër, a ka nevoj kushtetuta e Kosovës për përmirësime? A duhet që diçka ndoshta të amandamentuot që të bëhet, që ndoshta e kërkon nevoja edhe jetesa që zhvilluot në Kosovë që të përpuzet me të? Po, naturisht kushtetuta nuk është një akt statik, mm -hmm. është një akt që duhet për cilë dinamikën e zhvillimeve sësërore, ndiri me tani kapsu mjaftë drushime, diko